Pastaj u përgjigjë dhe shoqja em ka qenë e varur ndritore. Jem shku me babën me marë, po kon shumë poshtë, edhe kon pi ujit me balt, rëshitshme. E kem ka për durve, që ato momente jem monu, po shumë fështirë, kon cikur me të rek, 30 veta ato mas, nuk kem ujt me të rek mas. Dikura e në shoj vetën, edhe në rëshiti pi durve. E unë kom këtë pej terasa, të pej kulmi, si thunë ju, pej kulmi kom këtë poshtë, e kom pështu herë, dhe e kom pështu edhe njerë tjetër, 3 herë, pas të 4 herë, veç. E kam uajt ujt. Ke shumë vonë. Faleminderit ton shqiptare për nima, për çdo san tragedi e madhe për familjen ton. O shumë vështirë, këtë mujmë i falenderu, edhe që i ka shku menje me mnimu, faleminderit spitina, zdi që ka thëmë tjetër. Jënë se në zibilu me neve. E ka ndo dhimë të me neve, nuk ka dhimë të vogërë, shumë dhimë të madhe. Duhet bërë një të fort për pjesën tjetër familjes. Po mundohem. Po, fëmit, e kanë marrë vesh si lajmë, janë të rënditë? Qunit madhe i kom tregu ma heret pak, se tha ku mami, thash mami për që i kam pilartit, tha si pilartit, thash edhe pak i me pa mami, thash mami ka vdek, nuk ka pas shpres, e vajza voglës 2 vjeqe e nuk din. Falem derit. Falem derit.